Përshëndetje. Tema e mësimit për sot është shkruajmë njoftime, ftesa, urime. Le të shikojmë me radhë veçoritë karakteristike të secilit shkrim. Çfarë është njoftimi? Njoftimi është një komunikim i shkurtër, i qartë dhe faktik. Njoftimi duhet të përgjigjet pyetjeve: kush, ku, kur, si dhe çfarë. Pra, në njoftim duhet të përfshihen disa elemente, si kush e organizon, qëllimi i njoftimit, koha dhe vendi i ngjarjes. Njoftimi është një komunikim, është një mjet informimi. Njoftimi përdoret për tematika të ndryshme, si për ngjarje, koncerte, vende të reja pune, oferta, udhëtime e tjerë. Lloji i dytë i shkrimit dhe veçoritë e tij karakteristike ishin ftesat. Çfarë është ftesa? Ftesa është një mënyrë komunikimi për të ftuar një individ ose grup individësh në një veprimtari të organizuar nga pala dërguese. Ftesa përdoret për raste të ndryshme, si për takime poetike, aktivitete kulturore, ditëlindje, raste familjare, veprimtari sportive e tjerë. Që ftesa të jetë e mirë formuluar dhe e saktë, duhet patjetër që përmbajtja e saj të përgjigjet pyetjeve: kush, ku, kur, si dhe çfarë. Lloji i fundit i shkrimit ishin urimet. Urimet janë fjalë ose fjali që i thuhen dikujt për t'i shprehur një dëshirë të mirë për të ardhmen. Urimet përdoren për raste nga më të ndryshmet. Të gjithë kemi uruar për ditën e nënës, për ditën e mësuesit, për festën e vitit të ri, urime për ditëlindjen e tjerë. Le t'i sqarojmë këto veçori karakteristike të këtyre modeleve shkrimeve përmes modeleve konkrete. Këtu janë dhënë disa modele njoftimesh. Njoftimi i parë, po të jemi të vëmendshëm, ka lidhje pikërisht me disa masa të marra për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Po të shikoni me vëmendje, i jepet kush e ka nxjerrë këtë njoftim, që është Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit të Transportit, pikërisht edhe afatet kohore, nga 17 marsi deri me 23, dhe gjithçka tjetër që ka lidhje me masat e marra për këtë sëmundje. Një njoftim tjetër është edhe një njoftim që ka lidhje me sportin. Përsëri, ky njoftim flet për një ndeshje futbolli. Duhet jemi të vëmendshëm ora kur do të organizohet ndeshja, vendi, pikërisht arena kombëtare. Madje kemi edhe të dhëna për biletat, çmimet e tyre, edhe vendet se ku variojnë këto çmime për secilën bilet, sipas vendeve që janë të ofruara në tabelën përkatëse tek tribunat. Një njoftim tjetër ka lidhje pikërisht me njoftimin në formën e një oferte që bën Klinika Stomatologjike Universitare Zonja e Këshillit të Mirë. Paraqitet përmes dizenjos, atmosfera festive kur i kushtohet kjo lloj oferte, kohës kur i kushtohet kjo lloj oferte, dhe se sa është e gjatë e vlefshme në afat kohor oferta. Nga 11 dhjetori 2017 deri në 4 janar 2018, madje dhe përqindjen e uljes së paraqitur në ofertë. Kalojmë tek modelet e ftesave. Modeli i parë i ftesës së dhënë është pikërisht ftesë për ditëlindje. Kuptohet nga teksti i ftesës që
jeni të ftuar në 10 vjetorin e ditëlindjes sime. Dhe kush e organizon është pikërisht Heidi, që është tek përshëndetja në fund, madje është mirë përcaktuar edhe koha, vendi kur zhvillohet. Qendra Blur, ditën e premte me 20 mars ora 5. Madje është dhënë dhe një numër kontakti. Diçka tjetër që doja të ndalesha tek ftesa është edhe dizenjimi. Është një diçka e veçantë që e bën më tërheqëse dhe që i përshtatet eventit për cilin dizenjohet festa. Kalojmë tek një model tjetër ftese. Pikërisht kjo është ftesë për një takim me një shkrimtar. Është i mirë përcaktuar se kush e organizon, pikërisht Departamenti i Letërsisë në Fakultetin e Historisë dhe të Filologjisë të Universitetit të Tiranës, bashkëpunuar me Klubin e Dramës dhe Botimet Oena, me kë do të organizohet pikërisht me shkrimtarin Fatos Kongoli, përcaktohet sakt dita, data, ora, vendi që është Fakulteti i Historisë dhe i Filologjisë dhe i mirë përcaktuar për lehtësi për gjetur vendin e zhvillimit të eventit është pikërisht salla dhe kati i dytë. Modeli tjetër ishin urimet. Të gjithë kemi uruar në raste të ndryshme festash dhe modele që kam përzgjedhur janë urime për ditëlindje dhe urime me rastin e festës së vitit të ri. Të dëshiroj çdo të mirë në jetë, të gjitha ëndrat t'u bëfshin realitet, gëzuar vitin e ri, për një vit të ri të shëndetshëm, për më shumë vite me të dashurit tuaj e kështu me radhë. Punë të mbarë. Uroj që dhe ju gjithçka ta realizoni sa më bukur, si në formulim, ashtu dhe në paraqitjen vizive. Faleminderit.